Ka mjaftuar një javë dhe dy mbledhje që Komisioni I Ligjeve të mbyllë diskutimin në lidhje me kërkesën e socialisteve për të shkarkuar kryetarin e shtetit Ilir Meta. Deputetet e mazhorances kanë renditur arsyet pse nxjerrja e dekretit për anullimin e datës së zgjedhjeve është një shkelje rënd kushtetuese, duke nisur së pari nga fakti që ligji themeltar I shtetit nuk ia jep presidentit këtë të drejtë deri tek fakti që Ilir Meta nuk ka saktuar asnjë datë të re zgjedhjesh, duke çuar kështu në shkeljen e mandatit kushtetues të kryetarëve të bashkive. Zbërja pas shkak ligjor, dhe kjo është më e rëndësishmja, të procesit zgjedhor I cili është konsumuar mbi 90-95%, pra se e bëri në mes të mandatit të këtyre zgjedhjeve, për mua përbëjnë elemente shumë të rëndësishme të rënd të shkeljes së kushtetutës nga presidenti I Republikës për dekretimin e datës së zgjedhjeve. Ashtu si dhe në debatin për rezolutën kundër presidentit, edhe në debatin për shkarkimin e Ilir Metës, opozita parlamentare ka preferuar të mbajë një qëndrim të barës larguar nga të dy palët. Vota jon natyrisht është kundra edhe ndaj presidentit, po edhe ndaj kryeministrit që këtë luftë për pushtet, edhe kur kanë dashuri, edhe kur kanë urrëtie, e kanë përdorur për të marrë pushtetin vetëm për plaçkitur shqiptarë. Me mbylljen e diskutimeve të mërkurën, Komisioni I Ligjeve do të vendosë nëse ndaj kryetarit të shtetit Ilir Meta do të ngrihet apo jo një komision hetimor. Por nisur nga debatet e deri tanishme, nuk ka asnjë dyshim se komisioni do të votojë pro hetimit parlamentar ndaj presidentit të Republikës.